Atëherë unë mendoj se duhet ta fitojë edhe këtë ndeshje, natyrisht para publikut atë mrekullueshëm, por edhe gjitha ndeshjet e tjera që do të pasojnë më pas. Duhet që të çojmë të themi se ekipi Levski është një ekip i mirë, është i konsoliduar, por duhet të lojtarë të tri dhe vendor, por megjithatë është një ekip i cili mund të shkaktojë probleme çdo ekip kundërshtar. Ne vëmë në ndeshje me kokën e parë janë pikërisht të pasqyrtuar se ka Prishtinës të fashion, Willy Camp, Warren Morina, Marino dhe Washburn. Në përbërje të shka pak për ndryshë sejrave të kaluarë dhe vjen treshe e parë. Në takimin e sëntëm e realizon atë Warren, pra 3-0 e përsia fitestare e Sigal Prishtinës, që nisi me një tre pikësh. Në arë të në kemi minje kabimin e parë të Zim Morinës, por në pozitën e ti arben tam që të shta valetar tashmë Prishtina edhe në bank që mund të zëpëdysu një rritit. E kjo është e mira. Sigurisht, është besoj që është befasi për publiku në angazhimi i gëzimit këtë ndeshje në fashën e parë, për shkak se Muhamet Abukar ka qenë vërtet lojtari mrekullueshëm, ka pas performancë të mrekullueshme këto kohë të fundit, dhe nuk është rasti me gjithë fakt, gëzimi ka të reguar që ka formë në ngritje për i moment të taljes të trenerit të rrit, duajtë shumë mirë dhe ndeshën e fundit, edhe kunder PS, por edhe ndeshën e fundit të Ligës Balkanike, dhe mendoj se me vend ka vend këtu. Kjo është përfaqësia që Prishtina e ka natyrisht. Ne pam një blokat të Jason Washburn në tjetër nuk ka shënim të mesafirëve. Megjithatë, marrë në një topën ishte një kërcim në fazën e sulmit. Po shikoni sa bukur e merr topën e rrëmben Washburn në një sekondë kem në kundërshtim të shpejt. Morina, Washburn, Marino. Çfarë son në anë mëna vonë era Play Mekeri, Willy Kemp, një nga më të mirët para 2-3 në të palestrën në duel kundër PS në kuadrin të ndeshjes kampionale. Gabim në sulm. Bon gjyqtarët. Igor Dragojevic, kërësori Zdravko Rutësit dhe Miloslav Kalugjerovic, ta në prezentarët e ndeshjes. Ta gabim në fazën sulmit për Jason Washburn. Haji Rusev. Marino Vafërti. Simeonov. Të bukur asistimi i Simeonov për Minqëm, i cili shënoj a një gabim personal i tretit e Sigal Prishtina, të gjithë në vjene gjuajtjeve të lira Minqëm. A shonë shumë janë të ri në mosh basketbolistët e Rilskit, ka bërë një revolucion të skuadrë në mos të vit. Warren, dhe përtimi i ti, ka bërë personal, është kërtuar lëtare me nëmër 15 krum. Faul i menqër, ato. Ishte faul i menqër, përshkak se Warren ishte në depërtimin si për dhe të shumën të pik, pa tjetër, për kalian, të që mbroj si ti veç për të dua. Ishte faul i menqër, se ndali lojen dhe nuk ka gjuajtje dhe të shkuo pjanës. Dhe që ka pësuar në ndim, në këtë rast Slavenko. Velikem. Morina, për mrekullisht të gjithë të mëshu për nuk kalifti të kap topin me të parën. Dhe për timi ti, Gjuan, nuk shënën për e kap topin në Morina, një tërtim për trikti, që nënë kësaj rave, Velikem, tre pikëshi dytë, në ndeshje, 6, Levski 2, për 3 pik në anën tjetër, nuk ka shënim, Simona është njëra 2 që të ndoj për 3 pik, edhe një fall, shkaktuar nga Haji Rusev. Po, me njerë që të të këtu gabim në pasim në ngut pak në këtë rast Warren. Dhe është gabim i qëllim Artur ky. Referi Dragojevic ka referuar Paul me qëllim, do të ketë dy gjuajtje dhe topi në anësh. Për shkak se sipas vlerësimit të referit, këtë rast nuk ka pasur kupa përpjekje që të arrijë deri te topi, por ka pasur përpjekje vetëm të ndërprehet të kundërshtuar kundërshtarit. Me këtë rast, bazë të vlerësimit, këtë do të jetë Paul me qëllim. Dhe
tani duken mjaft shpejt basketbollistët e Levskit. Sidomos në fazën e brojtjes për momentin janë mjaft të lehtëshëm, përkundërse gjatësia atyre gjithë basketbollistëve butuese është 1.90 tutje. Po, e shihet. Gjatësinë mesatare, megjithatë Levski ka rreth 2 metra. Vërtet, ndoshta ti si komentator nuk e ke vendin që ti komentosh këto, por kjo vërtet nuk mund të kualifikohet si faul me qëllim, por nga këndi ti referi ashtu e pa dhe ashtu e referoj. Pati, Rusev të Simeonov, Minqev, dëpim në hapa. Do të mbetet rezultati 6-3. Willie Kemp, Warren, Washburn, I vetmuar krejtësisht, Zimorino shunon, 8-2, 8-3 në fakt. Va shikoni të mbrojtje mjaft të mirë të Willie Kemp, dhe gabim, dashmë gabim, me qëllim. Shme Arben pa dyshim edhe mbrojtja dhe Willie Kemp shikoni sa bukur e arrin të rëmbej topin kundërshtarit. Ato duart i ka shumë shpejta Willie Kemp, do është i mësuar të luajë në ato ritme të shpejta të lojës të NCAA dhe për këtë arsye nuk e ka problem me këtë. Ajo që duhet thonë dhe traster se as ky faul, sikur edhe ai para braku nuk kishin për të kualifikuar gabim me qëllim, por megjithatë referi e bëri një kompensim të ashtu quajtur me këtë rast dhe ja ktheu faulin padrejtisht referuar Prishtinës më parë, tash ja ktheu. Shonon. Willie Kemp. Tre është rezultati. Marino. Ja për tim ka Willie Kemp, mirë po kësaj radhe blokad, e blokon doj qino qendra në radhë dhe Levski. Washburn. Warren. Ka gjithë për distanca gjuan. Nuk ka shënim. Por topi i takon. Sigal Prishtinës. Kemp të Marino. Morina për 3 pik. Edhe Morina shënon për 3 pik në nivën e pushim. Kërkon treneri Manuel Marko i skuadrës në Safire. 30 pik e përshi për vendi start e njëri Sigal Prishtinës. Start fantastik i Sigal Prishtinës dhe kjo të regojnë edhe njerë se ne i shënuam 3-3 pikësh me radhë në këtë ndeshe, e ndërsa në ndeshe nuk e kemi dy ashtu që e të shuter tonë më të mjëdo. Dhe asë Berisha, asa Bukari për momente nuk janë në ndeshe. Kjo është vërtet inkurajuese për ekipin tonë. Në anën tjetër e kemi një Levski cili ende nuk ka arritur që ta çojë ritmin e vet në sulm, do të luan mbrojtjen e mbrojtja e Prishtinës është vërtet e pëlqyeshme dhe nuk po arrin kusht se që ta te i kaloj. Në anën tjetër Prishtina me këtë pasë që ne kanë në fush për këto 3 minuta gjysh e gjuajti do të pa asnjë gabim jashtë bijës të 3 pikshit, për këtë arsye e kemi edhe këtë përparësi të cilën e kemi. Realisht e kemi shënuar 3-3 pikësh, 1-2 pikësh dhe 2 gjuajtje tjera. Kjo është deri tani ajo që ne kemi arritur të bëjmë. Po dhe kjo efikasitet mjaft i mirë për 3 pika, 3 tentime, pas këtë vështirësi që Sigal Prishtina shënuan, ishin të sakt. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe të krijohet e përzija për 10 pikëve pa kaluar pra pa, apo më thënë pas vetëm 4 minutave lojë. Është shumë të më thënë se për vazhdimin. Dhe shqipë një qabë ndollë të ashtë atër.
Treneri I Prishtinës ka vendosur që luajë zona pres në gjithë terrenin, do të thotë që mbuluar duke u përpjekur të mos lejojë Levskin fare të organizojë sulm. Dhe kjo është e rëndësishme sepse tregon se treneri nuk është I ngopur me këtë rezultat që ka tani, por dëshiron që të vazhdonë më tej të luftojë për të krijuar epërsi me këtë pesë që ne kanë terren. Përsa me vendosjen e gzimit aty ku vendosen, do të thotë megjithëse luan pozicion 4 si Alexander, vendosjen e tij në pjesën e parë të terrenit tregon se ai do të jap gzimit më shumë hapësirë përse në pjesën e dytë. Nuk ka pik nga Haji Rusev në tentimin e tij të parë, në vijnë e gjuhetjeve të lira, mbetë të rezultatit 13-3, shonë në vjetin sakt në atë të dytin. Po, 13-4. Kemp. Warren. Marino. Vokor. Morina. Jo e shpejt. Dhe Warren gjuan nga gjysë më distansa. I saktë. Warren. 15-4. Sot deshët e të mërben që nuk u inkuadruan nga fillimi Dardani, për tani për përgatit e inkuadruan dhe loj. Në që për 3 pik nuk ka shënim. Këtë për tezë mund të ketë dy qëllime për tezi të ajnerit Konstantinës. Do të mund të ketë për qëllim që të tregojë Dardani se nuk është të pazarën së shumë në pecën e parë, në një vanë, por në anën tjetër mund të shërbej dhe pushimi Dardani dhe të mame dhe apukari dhe para ndeshere shumë të rëndësishme të kukës cilat në presin këtë fundjarë. Po dëshim, pikërisht edhe Abukar do të inkuadrohet në lojë pas këtyre minutave të kaluara, një tentim për 3 pikë, por nuk po shënon asnjësi me zaverët. Hera tretë që shohim tani këtu, nuk arriti të angulit, por me rëndësi është shënoi pikë. Si Morina, si kurse kundër 5, në këtë fillim të periudës së parë, është mjaft efikas. Me 7 pikë, tentimi tjetër për 3. Mësa firme, nuk ka realizim asesi. 5-0 për 3 pik. Zëmësime të dy fishta për në Bionës, Dardani dhe Momet të Bokari, në patronë dhe lojë, Lërkon, Marino dhe Morina. Arën tjetër. Ndrimit janë kryes martor, shkak se gëzimi u deshë të pushoj pak pas ati treshët huqër, me gjithë thatë a ju angazhua shumë brojtë dhe humbi shumë energji, ndërsa për Marinovin, Marinovi është një pilitarve më të përgatitur fizikisht në këtë ligë, edhe në Balkan ligë, edhe në ligë në Kosovës, dhe da ati a i është lojtari cilë është një pak kompromis dhe cilë juan tërë kohën maksimumin e vetë, nuk ka për të pushim gjatë që ndrimit të rendë. Këtë dhe evrejti, trajneri dhe pikrisht për këtë arsye e ndroj atë në vend se të ndroj Warrenin. Skuadrën e Levskit të ka zëndësi, pra dy zëndësi në të shpejta, u bënë. Willy Kim. Por mrekulli asistimi nuk deshti topi. Dhe përfundonte në kosh, të ty Jason Ward për një pa fat se rave. Një qinë në një të nga zonë nga prapë, nga bojnë, nga bojnë, nga se vërësët e Levski të jatë kabime. Edhe një zonë nësim tjetër, Ivko të t'i kodë rodë në lojë, gargohet Minqev, ili sa po është i gargohet pak më ere, duke që nuk është diçka e knaqër, trajneri Markov me të, pas 20-30 sekundë nuk qëndrojnë në parket. Milikem, Voshbur, Berisha, Abukar, me një dylitar a për ti. Të e pozitët e ti sakonit, po të i radhe nuk shënë, ishte i blokuar, një këndësën një shpej. A një të tim për 3 pik. Më në fund shënojnë treshe me saferet ti këtë pranon të pejqinë, por do të ketë edhe një gjuetje të lirë, pas i të foluar, në gabimi 5 personal të Sigal Prishtina, në këtë periudhë kërë janë fërtat në bonus, 3-5-5 dhe në përfundim të periudhës së parë. Shërbem duke që ka shumë gabime personale të Prishtina spaku për të minutat duke në
ose kthehemi mbrapa dhe shumë ndeshjet e kaluara shumë pak apas. Po, po shëve, në ndeshje nuk është asgjë jashtëzakonshme me këtë formë pressingu që po aplikon trajneri në terren, nuk është jashtëzakonshme që të referohen faulat të tilla. Ajo që është për Dobringosa ose kemp veçaritë të faulit të dytë, dhe po e bëri edhe të tretën brenda 5-6 minutave të tashme, atë nuk besoj se ai do të zaventsohet. Do të hyjë Marinovi në vend të tij, sepse Marinovi mund të luajë edhe në pozicionin e playmakerit. Ajo tjetra që është me rëndësi që të cekët ose dy faulat që t'i bëri kempi ishin në fakt faul kosh, do t'ishin end one, se dy radhët shënuan dhe u kishte edhe gjujtje lirë. Ato që nuk e bëri Dardani e përmison gjeshtën Washburn për 19-8 dhe 11 pike për Sigal Prishtinën. Tanja Fentin për 3 pik, mirë për shumë topi, overrejt me njëherë, Petkov shënoj, 3 pikshin e 2 për Levskin në këtë periud, 19-11. Kem. Êshtë të pikrit Marinov që përbët gati t'in kodro, dhe sot e tjetë pikrit të i zamërësi nërbet, që përmendim për të i zërgohë për i kem. Berisha, i ka devizit saktonisht të njërë të Dardanit shpejta, dhe do të këtë gjyëtje, që kështë fauli 5 të Levski. Pa zhjetë të vijen e gjyëtje vëjtë lirë tani, shojmë Marinov, vë do t'i kodë rod. Del, Willi Kemp. Ishte pikër është këndrimi, cilën e pare lejmë ruam, aktor, ishte i preqë me 2 paulla dhe me 7 minuta të angazhe maksimal, është kua që të pushohet. Saktës në tëtimin e parë, Dardan Berisha, shënoj për 21-10. E një, 11. Ivkov. Petkov. Ndjek Marinov, Petkov deri në fund. Prodhit e mirë, për momentin e si ka të vështirë, 4 sekunda deri në përmëndet të këti aksioni. Një gjuat një nga një pozitë vështirë, nuk ka shënim. Oshbur, Berisha për 3 pik, jo, se rade nuk shënoj. O, se ka një Marinovi sa shpejt, brakon për pak në garitit e kaf topin. Në lojë të misafirët futët Zaharjev, ka në minuri në vjetë. Mjaft i ashtër e Sigal Prishtinës. Nuk kanë aftësirë, nuk kanë mundësi të gjuajnë basketbolistët në safirë. Në të ne, era parë, era dytë. Pas dytë tentimeve, shënoj Slavejkov për 21-13. Marinov. Berisha t'i hapët Washburn, ja, topi është për të, Washburn, për më rekodi. Këtë është, vini është, kam përshtipën e ushtruar edhe në sasës të mitore, gjithmonë, për tre hapqin për Dardanin, Washburn, pasaj të lirote, të dhije për pas asistimi për të. Sigurisht, kjo është një prej atyre devizave të basketbollistëve, e cila nëse realizohet ashtu si duhet, nuk mund të bëhet kurrëse. Ky pick and roll që ne tash realizojmë, kur lojtari i qendrës del dhe e njek bekun tonë Dardani në këtë rast, deri në 8 metra, 9 metra, pa tjetër se do ta lejë Washburnin brenda të vetëm apo në pozitë të favorshme me një mismatch kundër një lojtari shumë të vogël se ai, më të shkurtë se ai. Kështu që Washburnin në momente të tilla, në pozitë të tilla nuk mund ta ndalë askush. Jason Washburn ka një mbrojtje mirë. Apo jo, më gjatë të topi të kënë Prishtinës. Po të kësi kërë Washburn ju e di këmbi. Por ishte e kondër ta. Edhe unë e kisha të njëtë mbindi atër se Washburn ju e di fundit, po sigurisht të verë ishte një metër të tiva e pa më mirë. Po ajo që duhet të cekur në këtë rasë se Washburn është prezencë e vërtet në mbrojtje edhe kur nuk ja blokada cilat i ka sigurisht i ka specialitet. Për shkak se me një blokadë apo dy, lojtari kundërshtar do të friksohet patjetër kur të hyjë në trapezin tonë. E kjo është vërtet e vërtetë.
atë kërkimin e tij apo kar. As mysafirët nuk shënuan. Por në shumë ndeshje nganjëherë në periudha varet. Problemi më i madh se ka Prishtina po janë kërcimet në sulm të shtatorëve. Këtë tregon se lojtarët nuk janë në pozicion në momentin kur hidhet topi për kundërshtarve në kosht. Do të nuk janë pozicion e vetë, nuk janë pranë lojtarëve. Në rast se kërkohet që të luhet një mbrojtje e tillë e fuqishme në presin. Atëherë është pa mundë që të kërkohet për lojtarit që të jetë të 100% vrap, por me gjithat jetë në pozicion për të mbrojtë lojtarit në vanë drejtë. Nëse lanën tjetër me gjithat mirat cilat i ka Washburn, Washburn e njen edhe si të metë vetën, personalisht dhe sajrë ka kanë që problemi e është me kërcimin. Tu e ka problem pozicionimin dhe box out, atë mbyllin e lojtarit për në shtarë para kapjes dobet. E ka nuhatjen e dobet ka të mrekullueshme, por është e kotë në rasin nuk je pranë lojtarit dhe nuk e mbyllë ashtu si duhet. Kjo është ajo mangësi cilën Prishtina përtese e ka disa ere ka shfaqë gjatë këti istinore. Dhe të sepse, Abukar është një lojtari shpejt, një lojtari në mrekullu shumë, për një lojtari cili dëshërën që të luaj sulmin, dëshërën që të luaj shpejt dhe tjetë, është i gatshëm të dojë të vrapojat kundër sulmin e shpejt. Në këtë rast, i mbetet para i kërcimeve i vjetë Washburn në njërë nënë, dhe lojtarit i cili tani po e luën playmakerin në anën tjetër, do të Marinovi, sepse Marinovi është i jashtëzakonshëm, është tetë atletik dhe arrin që të kapë topat që atë vërtet nuk kapin. Kemp, më falni, Warren në anën tjetër tani veç është parë sa i lodhe, do të janë bërë 10 minuta që a i luën pa ndërprerë, dhe kjo mbrojtje të cilën tani e ka pozicionuar trajneri jonë, nuk ka komunikuar gjithë lojtarëve, sepse Warren i falni, në këtë rast, duan të njeri, ndërsa katër lojtarë të tjerë duan në son, për këtë arsye mund të ndodhë kjo. Përfundon në periudha e parë, 24 me 13, në famas përveç asaj pike, të njërën nga dy gjuhët e lirat të cilët ishënoj Jason Washburn, nimi pikë e përsia pas periudhës së parë, normalisht çdo përsi është shumë domethënëse. Mund ta dëgjojmë edhe pak trenerin e Sigal Prishtinës. Gati për të filluar edhe periudha dytë e ndeshjes. Washburn, Kemp, Warren, ka 5 pik, 7 i ka, Marina, ka në dhe sërësit me efikas, dhe si ka Prishtina pas periudhës së parë, 4 pik, më shumë të ka shënuar Pejqino të mysafirët. Dhe përtim dhe shënoj pikët e parë në këtë periudhë. Chino. Berisha. Departimi i Dardanit, por gaboi në pasim. Do të shkonin në anën tjetër. Ti takon Levski. Gjirusër.
mirë është afër ti. Por sa sistemi mirë, pikë tjera. Tjera dy që pothuajse është I vetmuar. Krojçino. Marino. Berisha. Ai në departim me Berishën, shkon deri në fund Dardani. Pikë fenomenale. I Dardan Berishës. Me gjithat apsirën këtë rrasë atë ja krejë derimi me një blok fenomenal, me një pick and roll fenomenal cilën e duajti, për Dardani është mjeshtë për I vërtetë, nuk ka nevoj që të shkojnë në atë anën të cilën derimi ja liroj ati, të këtë ai e shfrytëzoj rrasën dhe hyrin mes dy lojtarëve për deportuar dhe derim kënë. Ja dhe një sekund, nuk ka pik me gjithatë, sa rrave për Levskin, Abukar për 3 pik! Shonon Abukar në një moment një të mirë të ne. 97-10 tani është 12 pikë për Sija më e lartë e Sigal Prishtinës sonte Simeonov Haji Rusev Prishtinë në për momentin shumë I rëzikshëm që në mështë në në trafet Shikoni prap, 24 sekunda kaluan, edhe një mbrojtje mirë. Mbrojtje mirë ishte në këtë rasë, nuk ishte hipotezi mirë kjo I fundit, kur topi kalon në atë diagonale për gjatë tërë terenit, aty dikush duhet të intervenoj, por me që thatë gjithë luan I në afer lojtarëve të vetë, dhe të kur luan ashtu afer lojtarit, për të mësë lijuar marrin e topit mundohi me I këtë gjera. Si dhe që tjetë hipotezi mirë dhe nga lojtarët tonë. Abukar për Berishën. Ka njerë gjuan nga gjysmë distanca, por e merë topin, derim Mazreku, I cilë shumë e pikë në parë të di. Të cilë në fazën e shurën, kjo është e mirë. Për 31-17, 14 pikë për si. Përveç pikëve cilë shënohen për I këtyre topa cilët mirë në fazën e shurën, kjo është vërtet demoralizuese për ekipin kundërshtarë. Pas ka qëreshtë nëse keni parasysh që ekipi arriti që ta ndalë Dardanin e pas taj pas gjithë kësaj do thëtë në bje në fund që vjen një lojtar tjetër I cilë nuk është mbyllur mirë e merë topin dhe shënon pik më të lehtë atë mundshme. Kjo është vërtet e moralizuese për ekipin kundërshtar. Për këtë arsye dhe kësimin që njën kajsë rëndësishme. Ja këshila u një kempit I shka treneri Konstantinidis poshtu dhe Berishën e thërët Vjene Gjuajtjeve të lira Slavejko, që të shënën. Edhe në të tim në ti të dy. Dy gjuajtje, dy pik. Kem. Abukar. Marino. Po, 7 sekonda, Avësun. Ishte evidente që blerimi përdori duar për pozicionuar. Këtu dhe enzorin nga ikoni I vetë lojtarin kundërshtar. Me këtë shtyrje me dorë, që që është Avësun tipik. E ka një gjë shumë interesante, blerimi. Pavarësisht, a ka qenë apo jo fond. E ka njerë një shikim interesant për atë gjyqtari. Sigur të shkërën të thotë nuk ka qenë. Dhe që të mund edhe në dishtë kampinale, është simpatik me këtë rastë. Lirimi me dhe. Lirimi është lojtar me përvojt gjatë dhe disë këtoj loje janë një loje presioni ashtu dhe të mbi referin. Tërkohon thotë se nuk ka qenë, s'ka qenë gabim për e gabim ti që e referove këtë dhe me këtë në tënë që të siguroj simpatinë në referit në sulmin alëshë. Ja, dhe një vjede të topit shonë tani Willy Kempi cili shkon dhe në fundë që kam përshime që tifozët në rastet të tila kërkojnë dhe një ngulitje por nuk është kemp që rrezikon shumë, thjesht shënohen pikët. Bukvalisht cili do lojtar tjetër I kësaj pesë do ta ngulitë, do ta ngulisë këtë për kemp nuk arrin ta bën. Ajo që duhet tek sot për shikuesin nëse kjo vjedhje është merit e kempit patjetër, por ishte merit e Dardanit dhe lirimit që të dyfishuan lojtarin dhe I bën presion aq mas saqë ajo desh vetëm lirohet nga topi. Haji Rusev, ona juan nga një pozitë vështirë prapë sepse kaluan 24 sekonda, faktikisht ishte sekunda fundit kur është dashtë të gjonte, e shikoni sa bukur tani, Berisha, shonon pik të reja të ti, patëm gjizene këtë periud, 35-19, arben se cilin në erë, gjdo minut më tjepër, e përsi e përshkën duku të dhe.
Mendoj se ekipi jon ka kapacitet, ka kualitete më shumë, do të arrijë që ta mbajë këtë ritëm dhe ta shtyjë këtë edhe më tej këtë ritëm, ta përforcojmë më tej deri në fund. Ajo është treneri bulgar me këtë rast tha është se nuk dëshiron që të bëjmë presion më tej në pjesën e do të thotë ku ata do të sulmojnë për shkak se kësaj bekat tonë janë shumë të shpejtë dhe shumë manovrojnë bukur me topin për këtë arsye arrin të kalojnë dhe krijojnë e përsi më tej në pjesën e sulmit kur të krijohet ajo e përsi atëherë kemi një mismatch 5-4 ose 4-3 i cili është shumë vështirë apo e pamundur të mbrohet dhe kësaj do treneri thotë se nuk dëshiron që të merr pikë lehta 35, 19, 5, 37, deri në pushim. Slavejko. Dhe portjevë është koni me të vërtit, që noj pik atraktive kësa rade Slavejko. Edhe kështë në vikën e 4 në këtë periud. 6 gjithsej. Sakt është në tentimin e ti. Për një pik. 35-22. Abukar. I pa penguar nga skurt, me gjithë të nuk pashrim. Bokur edhe njerë. E rëmben topin. Deri Mazreku. Në bim personal ka shkërtuar Nikolov. Fauli i palit Levskit këtë qëtë e ka bërë. Dhe të lojë Washburn. Kërgohet Peri Mazreku. Kem. Të mund të zemi. Ati pak të lashe me shpin. Por i ka kaluar edhe ajo. Nështë më është Ja, për të luaj tërë gjuën pikrisht kapitini, me gjithë të nështë shënën. Pa Gjerusim. Gjuën me të majtën a Gjerusim, me gjithë të nuk pashënim. Willy Kemp. Ka dhe një gabim personali. A Gjerusim, kështë gabim i titrit. Dhe E kam një përshtypje, bini që shkoj pikrisht për të shkaktuar faull agjëruese për kemp e kampionit. Shkoj në të që të shkaktuar ndoshta edhe gabimi i tij i tretë. Tashmë sigurisht do të ketë rëndësi më të reduktuar. Po dhe kjo është një veti e lojtarëve të cilët i din kapacitetet dhe limitet e tyre. Ai mendoj se ai e ka vrejtë se ai kundër pesë lutë shumë mirë agjëruese, ndërsa sonte për sheqin nuk është në element, për sheqin nuk mund të luajë dhe për këtë arsye dhe dëshiron që dalë të jap hapësirë pas lojtarëve të cilët mund të ndezin për shkak se me angazhimin e ti, rezultati sa shkon e rritet në favor të kundërshtarit. Kështu që mendoj se potenci mund të mos jetë i arsyeshëm për dikën nga jashtë, por për ata të cilët vetë kanë luajtur, ata e kuptojnë pse e bëri një hap tillë dhe nuk është e parëndom kjo. Tre pikë rradhës nuk erdhi. Se tentoi Dardan Berisha. Por mbrojtja edhe një herë e sigurt. Se tani Dardani apo Karash në krahun e tij të djath. Shkon deri në fund dhe shënon. Pikë pranon. 6 pikë të Dardanit në këtë periud. 8-6. 8-6, 4 minuta 7 sekunda deri në përfundim të pjesës së parë të ditë të vinë në gjuhëtëve të lira. I saktë, zakonisht, për një pikë të Dardani. Shqipëni ku bëhet presion Arton, presioni bëhet në 8-9 metra
Do të thotë nuk ka asnjë top atlet, asnjë top i cili lehtësisht mund të kalojë për tek. Për këtë arsye edhe nuk arrin që brenda 2-3 sekondave të parë sulmi të fare të organizojnë asgjë. Edhe kur konsolidohet kund pun sulmi, arrihet që të bëhet sulmi, atëherë ata nuk e kanë idenë se vetë kanë arritë deri në 10 sekondat e fundit. Për këtë arsye do ndodhë se 2-3 herë do të po arrin ose po arrin gjuajn sekondat e fundit ose nuk po arrin gjuajn fare. E kjo është një pas totalisht i gabueshëm i Zabalit. Po, sigur e humbin shpejt, më njëherë. Abukar. I vetë muar, Willy Kemp, i qitë, dhe shënon, edhe një, tre pikësh. Willy Kemp, 6 herë shënoj, këndër 5, për 3 pik, 41-22. Në më të mjë pikë përsia, oka, realizojnë edhe njerë, në safirët, në këtë periud, asë njerë nuk të për 3 pik, mund të fotë për periudën e parë. Ka 8 gjuajtje shënuan në dyherë. Trajneri Levski po mundohet me ndryshimet shpeshta, tash me vendosin një lojtar i bindshëm më të shkurtër, lojtarin Cel Seminçev, në cilin e ndroi, po mundohet që ta vendosë një mbrojtje më të shpejtë, e cila do të ishte më agjile për të mbajtur këto topa, po shiheni. Willy Kemp është vërtet një lojtar fenomenal, është shumë i shpejtë, është shumë do të thotë manovron shumë bukur me tokën, por këtë arsye është shumë e vështirë të ndal kjo përbërje aktuale e Levskit, e cila është terren. Megjithë ta lojtar të shkurtër, do të ka 3 lojtar të shkurtër për momentin Levskin terren. Në pas gabimin e parë personal të Dardan Berishës, gabimi 4 në këtë periud. Në kështë një gabim, apo me një personale e menqër e Dardani, në të shkohet në këndër sëmë. Në Safirve, një asistim një afti mirë, e pikë të reja, të Nikolo. Si përduhuan pak sa ardhën lojtarët e Prishtinës për shkak se e vendosën mbrojtjen zonale ndërsa ato lëvizjet rreth vijës fundore të lojtarëve kundërshtar i hutuan posaçërisht dy qendrat tona, do ta Bukarin dhe Bashburnin, ato e harruan bukfalisht lojtarin numër 3 kundërshtarit, i cili shumë lehtë pati në shumë nën kush. Po dëgjojmë më tashmë banerin Konstantinidis. Çfarë pa trajneri? Trajneri sprekoi Artor një taktik sulmuese, kërkon që përmes Abukar të shënojë, nëse nuk funksionon kjo taktik, atëherë do të provojë përmes Dardan Berishës që për 3 pikë të realizojë. Unë kem Berisha. Dhe për timi Dardanit, Abukar, Willy Kemp, Gjurgjuan, tani po, e bën një lëvizje mashtruese, mi po, nuk realizon. Po shkohë të njërë individuale dhe më saferët, ma të Levski, në shumë një lujtë të ti nuk mund të bëjnë asgjë. Prap, zëmë në simë, Të Levski, por dhe Warren dhe t'i këpash në vërtesi, e rëgjësime dhe rëgjë Willy Kemp. Po të nërven që e këndër 5 ka pas një periud, t'i këpër 5-6 minuta që me të përtit kemë shumë prapoj dhe vetë kërka i të zëmënizohet. Po që të ndirë, nështë të pak një lodhje, të që ishte shumë efikas në atë ndeshë. Po ishte ndesha ku realisht kemp eksplodoj, do të tregoj betit e veta vërteta. Kemp është një lojtar i madh, ai ka pasur një mesatare për bindshëm më shumë pikës se sa që ka shënuar në Prishtinë këto ndeshje të cilat i ka luajtur deri sot, por ajo që duhet thënë se është një lojtar i menaxher i cili nuk e sforcon shutin. Do të thotë ai ka luajtur disa lojë në Prishtinë pa pasur gjujtje të mjaftueshme drejt koshit. Do të thotë ai e ka marrë
fillimisht e kam marrë kundërshtarin, e kam marrë edhe aftësinë vet për të luajtur në një rrethana të tillë apo në një ambient të tillë. Për këtë arsye ne them se ky është një lojtar i mençur. Është foluar Abukar, do të jetë në vinë gjuhët e dinira 2, do të ketë sepse kishte shkel vir. Morina. Shonon në të timin e par. Sak. Sakt është Abukar, edhe ai mjaft mirë gjuan për qytetin e Lira. 44 minuta 4 është 20 pikë e Persia. Donë gjuan për 3 pikë nuk ka shënim. Ka kërcim në fazën e sulmit. Topin Minçev. Minçev i cili tash mështi vetëmuar, gjuan dhe shënon. Të tre pikësh reagon treneri i Sigal Prishtinës edhe pse Persia është e lartë bini në momentin kur ati diçka nuk i pëlqen e hëmbrit edhe në ishte kaluar që menjer kërkon atë time outit treneri është vërtet serioz apo në nuk do të lejoj dash dhe nuk do të lejoj në asnjë moment që të ketë lëshime të tilla ndrojtje. Keni parasysh se ka disa gjujtje të fundit të cilat Levski i bën totalisht të lirë. Pa marrë parasysh se ata nuk po i japin këto gjujtje deri tani. Kjo është e papranueshme për mbrojtjen e Prishtinës. Problemi është që po kurja e mbrojtjes në momentin kur topi po hyn brenda, nuk po shtkurja themi asaj xherimi, prapë nuk po ndodh aq shpejt sa duhet. Për këtë arsye do të kemi disa gjujtje edhe prej 3 metra, edhe prej 5 metra, prej 7 metra, se atë janë jashtë do të thotë se bën fare pa mbrojtje. Dhe kjo është e pa tolerueshme besoj për një trajner siç është Konstantin i cili tër lojën e vet në tër në të gjitha ekipet e kaluara që ata kanë pasur madje në reprezentacionin e Kipros e ka bazuar në mbrojtje të fortë. Shepeni, kjo që po tregohet tani do të thotë xhirim ngadalësuar, është lëshim total i lojtarëve të mbrojtjes. Edhe lëshim edhe gjuajtja e fundit e cila u shënua ishte një lëshim i tillë. Lëshime të tilla trajneri unë besoj se nuk do duhet që të tolerojnë dhe nuk do të tolerojnë. Falenderoj. Kanë këtu 54 sekundët e fundit të pjesës së parë. E Persia është ende e lartë, 84-27. Morina. Ka vim në hapa, po. Nuk gjuajti herën e parë, kërë të tëj për të bërë atë levizin e dytë mashtruese. Ka bëj në hapa. Do të ketë Sigal Prishtina dhe një sul pas këti të Levskit janë prap njëjt situata shënon pikët e reja vret një relaksim e ekipit Prishtina do të në mbrojtja në këtë momente për këtë asyve dhe ka rënjë të këtë të përsis saj Abukar Oshborn nuk shënon me gjitha të 7 prese njëtër në përfundim të pjesës e parë. Se mirë të mos pranojmë pik. Në gjojtje, jo mirë menduar e Petkov. 44 me 29 përfundon në pjesa e parë. Mirë do shkëm pranojnë një pauzë dhe nëjë se bashkë me litanët për të kryu sërish me pjesën e dytë. Pra shëndroni edhe me tutje me Super Sport. Pas 5 minutash do të kthehemi sërish.
Pavarues të basketbolit Tremi nga dalë kështu me pamin në palisë në sportëve në Prishtinë për të përcjell pjesën e dytë të ndeshës Sigal Prishtina Levski, ndesha e dytë e fazës së dytë të grupeve pranë ligën ballkanike, për ndesha parë e kësaj faze të dytë në këtë palestër. Pjesa parë ka Ajo që ndodhi me Levskin vitin e kaluar ishte fatkeqe për shkak se ata u falimentuan pak a shumë. Dhe për këtë arsye dhe ndodhi kjo për tri dhe për këtë arsye ndodhi edhe ndrimi i emrit në Levski 2014 dhe me këta lojtarë tri cili kanë mendesë se po luftojnë mjaft mirë dhe do të në këtë ligë ballkanike të cilet, me ata do të jenë një ekip e cili duhet të luajë. Po 10 pikë i ka shënuar Kemp 9 të Berisha pas pjesë parë 7 Morin e kanë basketbolistët më efikas. Nuk ka asnjë basketbollist të mesafirët me pikë 2 shifrore. Slavjev ka është i vetmi me 9 pikë të realizuara 15 kërcime kërcime 23 të Sigal Prishtinës pas periudhës së parë. Pikët e para në këtë periudhë shënuan mesafirët. Nikolov që shënoj për 44 me 31 një topi humbër i lehtë. Abukar gjuan nga gjysmë distanca nuk shënon, por pak nuk arriti të kap topin në fazën e sulmit Warren. Petrov. Petrov, por mbrojtje mirë tani, gabim personal. Shkakton i Krisht Petkov, i cili humbi topin më pas e faloi Mohamed Abukarin. Dhe i dojtë Prishtinës veqeshin pjesën kundërshtare, kështu që Pauli ishte shumë i meqër. Mirë që e ndali këtë kundërshtëm, se për ndryshe do të ishin pikë sigur, ta. Willi Kemp. Warren. Ska fjallë është i faulli i mbrojtësit në këtë rast, dhe të përdori bryllin për të mbajtë për Abukarin, dhe kështu se nuk mund të luhet basketbol. Berisha. Një asistim mjaft i mirë të Jason Washburn. Në gjithë të nuk shënon për tabeli Washburn. Petkov. Nikola po 3 pik nuk do shkon në topin në kosh, mirë po, kërcim në fazën e sulmit. Po shikoni në Abukar, Engulit, në fund. Pikët e parën në këtë periudhë për Sigal Prishtinën. Petkov. Nikola. Deportiv mjaft i mirë tani i këtë e Simeonov 46 me 31. Jam i bindur atëherë që po e luajti Abukari dhe një mbrojtje të tillë sikur kjo do të ulet në bankë me një. Warren të fëjtë topin pikrish të Abukar. Washburn Jason Washburn Jason Washburn 88-33. Petkov. Nikolov. Por sëri, krejtë, sështë i lirë. Veti Minqev. Ndërsa vendosja e mirë, dhe qinovit ati i soli, dhe të rendimenti, soli një faull nga mbrojtja e Prishtinës.
vërtet në lojtarë me 3 gabime personale. Hargji Rusev. Pa shikoni sa mirë rëmbën topin, por gjyqtarët thonë fault bëni. U duk që ishte top i pastër ky. Edhe mua më duk që ishte top i pastër, por gjyqtarët kështu e referuan. Megjithatë, topi kur vendoset aq ult, do të thotë aq afër këmbës dhe aq larg trupit, edhe po u prek pak dora, vërtet nuk mund të ketë faul aty. Ky nuk është faul, sigurisht ato aty nuk është faul. Ishte mbrojtje jashtëzakonshme e Warrenit, e cila për fat keq u referua e pat nga cili refer, do të thotë referi i cili ishte më së largu vendit ngjarjes dhe i cili kishte pamjen më të dobët, këndën e pamjes kishte më të dobët. Kto era e tretë apo e katërt që ndodh kjo? Kto janë totalisht papranueshme ato. Unë mendoj se një mbrojtje e tillë dhe me një retrajneri i Prishtinës do ta ndërpresko. Do të kërkojmë një minutë pushimi patjetër. Warren Washburn e vitë mjaftë mirë kësa radhe ty dhe shumon pik. Jason Washburn. 50-35. 15 pikë për si. Hargji Rusev. Simonov gjon për 3 pikë. Nuk ka shënon, në është halimin që prapë ka topin. Kërcim në fazën e sulmit. Ka të personat ka shëtuar Dardani. Gabimi ti dytë. Nga loja Lojqino në vend të ti Pejqino. Hargji Rusev. Morina bërë gati të një kvadrat. Nikolov, 2 sekunda, 1. Nuk për shikojnë fare semaforin. Basketbolistët e Levskit. Edhe një aksion i tyre përfundoi pa gjuajtur fare, një mbrojtje mirë. Apo ka largohet në vend të Di Morina. Edhe këndrimi pa lajmëruar, Artur. Mendoj se Abukari nuk kërsonte në formën e tij më të mirë, si duket ka ndonjë problem, mund të ketë për shkak se angazhimi i tij në mbrojtje është minimal sonte. Ndërsa edhe në sulm nuk është se ka pasur ndonjë performancë të jashtëzakonshme. Ashtu çfarë jemi mësuar ne ta shohim nga ai. Ndërsa Gzimi në anën tjetër luajti i mirë, për atë që në pak minuta sa luajti ishte në 7 pikë dhe kishte angazhim të midfield mbrojtje. Kështu që mendoj se bëri ndrim të mirë tani trajneri Konstantinës. Departim mjaft i mirë Dordan Berishës për pikë të tia të ti treja, 15-35. Hargji Rusev. Lojtar. Daj vetëm 2 sekonda kanë mbetur deri në përfundim të këtij aksioni. E vetëm një zgjidhje të ikë nga ai kënd. Lojtari të Levskit ishte ajo. 1 për 3 pikë gjuan, por nuk ka shënim. Ka më ka 3 pikësh për Nikolov. Topi mirë. Morina era dydjo prap. Shkurt. Gjuan. Zim Morina, Sinani dhe Shima nuk u inkuadruan në pak, po kanë minutarë sidomos Sinani edhe në ndeshën e kaluar kundër 5, por edhe sonte Shima nuk është inkuadruar fare. Në kjo më tepër e din trenerit e këfundit të bini. Po shepe, dhe vendosja Shimës në këtë 12, dhe të ngrohja ati dhe para përgatitja për lojë, ishte vetëm një lëvizje trajnerit e sëri deshë të abej me dije Shimës e ajtë të garim të në të armen. Shima nuk mund të luaj në këtë përbërje cilë ashtë aktualisht në teren, me gëzimin, në këtë performanë të mirë, dhe me Abukarin, Shima të kishte shumë shqirë të luaj. Ndërsa, për se përket angazhimit Gazit, Gazit është një lojtar i dyshëm i cili do të mund na gjinë ndaj neve në për klubin e Prishtinës do të duke bërë ka përcime të cilat ka që shumë për i mungojnë këti ekipi. Blerimi e luajti i atë pjesë, ato 5 minuta i luajti i mirë, kishte dhe të rendiment të mirë ma të dy këcime në sëllë me dy pikët të cilat i shënoj, që që më besoj që prapë ndërimi i radhës me do të kundrot, prapë Washburni do të jetë blerimi a i cilë të ndërëja jo Gazit. A
Ajo që shumë inkurajuese Artur sonte është kjo atmosferë e bukur e cila po mbizet pranë mendoj se për ndeshjet e Ballkan Ligës së vet kjo është atmosfera më e bukur që vendisat dhe shikuesit Prishtina se kanë krijuar në palestër, kështu që kjo është shumë e rëndësishme dhe shpresoj se atmosfera e tilla do të ketë edhe në vijim. Sidomos në ndeshjet e IPKO Kupës së Kosovës që do të transmetohen në Super Sport këtë të premtë dhe të dielën për ndeshjet gjysmëfinale dhe finale. Ka fitit të jetë interesim i madhë në të palestër. Nuk ka tre pikësh të mësafirve. Berisha tani do të gjuhen anë tjetër dhe e qësa. Dardan Berisha, tre pikësh i parë në këtë periud. Për të dhe skuadrën e Sigal Prishtinës, 55-35 të njerë, 20 pike për Sija. Mani Dardani me neshëm për ta rëmbyrë tupin. Anë tjetër dhe një tentim. Por nuk shënoj Minqëp. Fejt Marinov, dërgohet Willy Kim. Sikur jo fort i knaqën me këtë zëvëndësit. Aje që po vrejt aptor gjatë qaj ndeshi është se trajneri po eksperimenton. Trajneri Prishtinas po eksperimenton mjaftë shumë. Jo me këtë ndrejmë cilin e bëritash, me vendosin e mbrojtje zonale, si duket është duke përpjekur që të kryoj një mbrojtje zonale cilin do të mund të ashpizojnë fazat e mëtejme, do të të përgarat e mëtejme, cilat e presin. E gjithon ndeshi, prejnë qaj ndeshi e tukit, dhe ato të kupës dhe ato të mbejim Balkan Ligës, se cilë është me rëndësishme se tjetra, që tani është momenti për të bërë të eksperimentime në rase e kanë në menë. Vendosja dy duarve poshtë është faul pa tjetër, kështu që vendimi ishte i mirëfillt. Berisha. Ka një dëbërtim dere në fundit Dardanit, për fat të keqë. Nuk shënej. Petko. Minqim. Kështë të shkaktuar gabim personal. Vojshbën. Vojshbën, po. Gabimi ti dytë personal. Sak. Në tentimin e par 200. Edhe në tentimin e ti të dytë, të gjuhet e dy pikë. Marino. Ane Dardani nuk shëjtë kësaj radhe topi për Vorshbun. Minqëm. Në tërë në fundë dhe ajë, gradim personal. Ndaj ti, duket shumë i ri në mosh Minqëm. Kujtari cili pati 4 kërsime në fazën e sulmit. Dere më tani. Ja, njerë. Gabimi është dhe lëshimi dorës pas prekjes topit, do të me atë e bëri faul lingëzimin, se përndryshë në kështë të pojnë. Duan dhe shënon në tentimin e ti të parë. Apokar të t'in kodro. Apokar t'in kodro të mëndë të ti... Lartë, ka diçka të ri? Artur, edhe pse rezultati është shumë i lartë, nuk ka shumë dallim në kërcime mes Levskit dhe Prishtinës. Dallimi po bëhet në pikët që po shënohen pas stopave të humbur që ka Levski, sidomos në kundërsulme. Prishtina ka shënuar shumë pikë deri më tash. Bank të tre pikësh të Warren për 58 me 39 dhe mirë që shkon deri në fund po shënuar duket më letari më i freskët. Në mëjtë dëspënuar për loj, së në mos në këtë periud, të skuadra e Levskit, 2-4-10 dherë në përvëndim të periudës e 3. Marino. Abukar, gjuam për 3 pikë. Paul. Së pasë vestimit referit sërish, u ashtë bërnu shërbjue me du në këtë vendosë, për këtë arsye të referua Paulin sëmë. Gabimi i tretë personal
për të. Duket nështë më mirë edhe vini ti Vosburg në shlitar i cili është mjaft atraktiv sidomos edhe për publik në momentin kur futet në palestër para fillimit të ndeshjes si është ai i cili ngrit të gjithë në këmbë duket që luan me zemër Spaku Washington patjetër si luan me zemër dhe shihet se ka një marrëdhënie të veçantë me publikun e klubit vet. Por ai këtë marrëdhënie ka krijuar që me 2-3 minutat e parë që ti luaj ti kundër Astanas nëse zgaboj në këtë terren, do të tregoj se është lojtari i cili ka zemër të madhe dhe i cili nuk frigohet, do të luan me zemër, por aq sa din dhe aq sa mundet. Në anën tjetër është edhe i bekuar me një atleticizëm fantastik, do të thotë është një lojtar i cili është në gjendje të kërcej lart, i ka duart shumë gjata, do të thotë i ka disproporcion pozitiv them asaj me trupin dhe me gjatësinë e tij e bën tërë diferencën. Lojtar të tillë në Ballkan Ligë për momentin nuk ka, do të thotë, por aq sa ajo sa po arrinaj që të shfrytëzoj do të gjitha këto përparësi të cilat i ka, ajo mbetet të vlerësohet më pas. Aksion mjaft i bukur i Sigal Prishtinës. Marino vë asistoi për Abukari, i cili shënoi për 60-42. Ajo që duhet teksuar është se kjo është asistimi 5 i Marinovit, i cili po që nuk ka shënuar asnjë pikë deri tani për me angazhimin e tij mbrojtje që siç po shihet edhe në këto momente dhe me këto asistime të cilat i bënë me kërcime, mendoj se është duke e kompenzuar do thotë besimin të cilin ja ka dhënë treneri do të luajtur kaq gjatë në këtë ndeshje. Tanë vjen shumë Nikolov nga gjysmë distanca. Qafë në pike përsia, 60-44. Berisha. Morën. Berisha Gjohan ishte tentim për 2 pikë të herë. Nuk shënoj. Petkov. Pinqev, shikoni sa bukur. Edhe në deportimi ti, por kësaj radhe nuk të realizoj. O, kjo është të bukur. Asistimi gjatë. Por Marino, kërë të dy me 44. Nikolov nuk ka kap, nuk ka rin të kap topin. Zojçinov zëvësim i dy fisht e i tre fisht të mesafirët. Por edhe të si ka Prishtina ngargon Warren dhe Washburn të Kemp dhe Mazreku. Atëri ndroi lojtarin për shkak se është një sulm dhe një mbrojtje në pyetje. Do të dallimi maksimal në këtë sulm e këtë mbrojtje mund të jetë 4 pikë, ashtu themi kushtimisht. Ndërsa ai ka dy lojtarë që kanë ka 3 gabime personale dhe një lojtar me 4. Ta sinqerisht nuk dëshiron që më tej ti ngarkoj me gabime personale sepse dëshiron që të shfrytëzojmë pjesën e 4. Ajo që ka bërë tash lojtari Dojçinov është vërtet e paarsyeshme. Të bëhet faul i tillë në 8 metra e gjysmë kur s'ka kurrë rrezikshmërie për koshin, ndërsa ekipi është në bonus, kjo sinqerisht do të thotë duke qenë se ja la dhe një sulm për kundimtar Prishtinës në këtë rast. Edhe nëse shfrytëzon gjithë 24 sekondat, megjithatë do të ketë gati 6 sekonda Prishtinë për të organizuar sulmin e fundit. Do të shkaktoj gabim personale dhe dhan Berishën i cili zakonisht nuk i huq kurrë. Është sakt në dy tentime, faktikisht i 100% sonte nga 5 tentime shënoi 5 pikë. Gabimi Willy Abukar. Apo jo, është Abukar, a i cili shkaktoj faul. Gabimi, në semafor thotë është gabimi 5. Në vedi, qëfar fundur të është një gabim në bank, sepse është dhënë në semafor gabimi 5 personal. Artur Tojna do utitë se ato kryon në faktin se Palati i Rinjës dhe Sporteve nuk është i pajishu me semaforin për kacë.
sepse tani në garat të këtë neve dhe në presin apo reprezentacionin Kosovës të presin këtë dver nuk mund të garohet me semaforët të tjilë semaforat duhet të kënë numrat e sakt si të kanë lojtarët në për panela dhe duhet të kënë emrin e lojtarët Gjithë cilë ashtë thënë në filim të këti të edicionit fakt për këtë semaforët biseduar mjap po sigurisht që dhe në këtë drejtim do të është duke u pënuar, më mërmene që shpejnë do shtarë pëse është thënë që ata semaforit kushtojnë gogja janë në shifër e madhe për e cila do t'i duhet në vazhdim sidomos si ka Prishtinës pasi ajo pënuar në këtë palestër Ajo që është më rëndësi dhe kësotër se ka ga dishmëri dhe dhe të prej ministris Rinisë Kujtë të Sportit që të bëj këto renovime në salë. Ajo që është kërtuar të lëmë kisti nori për të smarën FIBA Europe Cup ka qenë vendosja se ma përve në të dy anët e salës sepse nuk lejo që t'jot vetëm e se ma përve në bi mesin e terenit. Ndërsa për ditin tjetër apo realisht për këtë verë kur do të luaj përfaqësuesia, përfaqësuesia nuk mund të luaj me këto kushtat, a duhet të kenë semafor tjerë sepse është garë kulminante e klasifikuar asysoj të thotë nga FIBA dhe nuk mund të luhet me këta semafor të tjetër. 64 Prishtina, 45 skuadra e Levski dhe me një përsi shumë tartë, Sigali dhe të futët në periudën e 4 dhe të fundit, përsi e cila sigurisht që vështirë, në mos me lojën që ka të reguar të remetarit shkodra e Levskit, ka shkrija të për të kërkuar të qka më të madhe. Të gjithëm edhe njerë, dhe vazhdim pra trenerin e Sigal Prishtinës. Përfundon pushimi për skuadrën e Sigal Prishtinës, ku Dardan Berisha vazhdon të jetë basketbollisti më efikas me 18 pikë. Nga 10 i ka shënuar Abukar dhe Kemp, 7 Morina, 9 Vozhbur. Në anën tjetër 13 pikë i ka Slavikov dhe Dojçinov, 13 respektivisht 10 pikë. Të dhëmë në prajë dhe periuda e 4 dhe fundit. Prapë kjo situatë njëjtë, interesantë sarë, aty topat të futën, por nuk ka pikë për mësafirët. Marino, Kemp, Mazreku, Për Dardan Berishën në kra, por nuk realizon në gjatë të timi parë për 3 pikë. Nikolov, a gjiru se vëdhe njerë, Nikolov është krejtësisht i lirë, shënën 3 pikësh. Gjashtë e 4, 48. E da, sistemi bukur i Dardanit për Deri Mazrekun. Dallimi madh në lojë, në lojën e sonte e Dardanit me atë kundër pesë, ku shënoi vetëm 3 pikë dhe ishte më shumë në rolin e asistuesit, ndërkat sonte është më efikasi. Dardani është një lojtar polivalent, Dardani është lojtar i cili dita nuk has shumë mirë se ku që ndron në cilën ndeshje, do të ndrasaj nuk është ngjajë shumë i pika, është ngjajë të asistoj, është ngjajë të ndihmoj mbrojtje, është ngjajë të kthej, bëj kërcime, dhe të dyfishoj atë ku duhet lojtar kundërshtar. Kështu që nuk duhet të presim nga Dardani që çdo herë të shënoj pikë dy shifrore dhe ato të thellë në ato të vëtë. Së keni parasysh se Dardani edhe në momentet kur nuk arrin të shënoj pikë fare, ai është një rrezik i madh për kundërshtarin, për shkak se i tërheq spaku dy lojtarë kundërshtarë afër vetes. Këtë moment krijohen hapësira tjera
të cilat i shfrytëzojnë lojtarë tjerë, nuk është vetëm më thënë që ai të shënojë gjatë të tërë kohës, megjithatë është lojtari më i mirë i Kosovës për momentin dhe si të tillë duhet ta vlerësojmë çdo ndeshje që ne luajmë. Po bisedon trajneri Konstantininis me bankën, sigur ai nuk kërkoi këtë 1 minutë pushim. Kur delegati I thotë që pikërisht do të ka kërkuar më herët, por që zësi, është 1 minutë pushim. Problemet e tjetë sa të identifikon të ashtë dhe dhëtë me anën e dopt të mbrojtjes, ajo që quët weak side e mbrojtjes, dhe dhëtë jo anë nga është dobe, po anë tjetër. Nga jo anë nuk ka për kraj ja sa duhet, nuk ka të kurit të mbrojtjes në drejtim të dopit sa duhet. Dhe në momentet kër lejtarët të anë të qendrës I dalin lejtarët kundërshtarë për para, atëhere lejtari I mbrapa I cili është, ai duhet të shkojë mbrapa pas lojtarit kundërshtar për mos lejuar pranimin e lob pasit. E këto lob pasit që 2-3 herë po na kalojnë dhe po marrin pikë leta, sigurisht se trajneri nuk mund të jetë I kënaqur me këtë. Minçë. Po të kenë kujdes mjaft e Nikolov duket në formë këtë periudhë shumë 2-3 pikësha. Mbrojtje mirë dhe njerë 6 sekunda kanë betur dhere në përfundim të këti akcioni. Ka një të tim tjetër për 3 pikë, sa radhe nuk shënojnë të tarët e Levskit 6-6-5-1 Berisha. Abukar Dirisht të Marinov, prapë nuk gjojti. Berisha, të shënon Berisha. Tëherë, 3 pikësh, 21 pikë, që sej të ti. 69-51. Simonov. Gjojnë për tabele, Dopo të gjojti Simeonov Berisha dhe njerë Ka bërë personal që ka të një kolo Në bimi ti dyt Rapë zëmëdësime Rapë zëmëdësime të dy fështa Nërgohet Marinov Në lojë dhe njerët mundazimi. Ka të të shojmë të ardoanin, mund të shojmë të në pozitën nëmër një, si që pa në që të sa minuta dhe rinashtë. Abukar, Edo, Shkeli Virë, që nëjë 2 pikë e mundazimi. Në një minut, pushtim tashma Kërkoj Manuel Markov, treneri I skuadrës Levskit, sërish kretë përsia prej 20 pikëve, bëni parim në disa momente, të shumë e zaferët të shkrinë në 15-14 pikë, për shvete e për... Unë tëmë se kapacitetit Levskit janë pikërisht të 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 që të mbaj, që të përpiqe që të mbaj dhe të menagjej këtë rezultat. Mendoj se ata e në vedishëm se nuk të arrinë që të bëjnë diçka më shumë të ndeshe dhe të t'i kursejnë lojtarët të tyre kryesor, të t'i ruajnë ata për ndeshet e radhës. Ka ndeshe të rëndë e cila I pret gjatë kësaj fundjavë dhe në ligë dhe nuk duan dhe luajnë këndër Balkanit të Botevradit dhe nuk duan që të shpenzojnë që të energjit këtu sepse din, trajneri veç e din që kënë deshe është e humbër. E kanë ditur besej këtë dhe para se që të jenë njësur, e kanë ditur se mund shpesojnë vetë në një mrekulli. Aja mrekulli sonë të nuk në dodi, Prishtina është duke luajtur ashtu si që ditë dhe arsyja e kësaj diferencë nuk është të sulm I mrekullueshëm që ne ka pas, por arsyeja se e mbajti kundërshtarin 51 pikë deri tash dhe me shpresën ta mbajmë jo më shumë se 63-64 pikë deri në fund ndeshjes. Me një rezultat të tillë, kur luan në rezultate të ulta Prishtina zakonisht nuk I humb ndeshje. Gjash 50 deri në fund të ndeshjes. Minçev nis një aksion të ri të skuadrës së Levskit. Petkov. Minçev. Një zemja të mire ti. Shënon.
pikët është ditë parë në këtë periudhë. Kim. Abukar, edhe ky po shkel vijën, por nuk po shënoi. Do të një kërcim I mirë I Dardanit. Willi Kim. Abukar nga gjysë të distansa, shëna e këtër. Isak. Abukar. Klasi 3-5-3. O, so shpejt. Vrapon Dardani për pak të kjerë mbërë kopin nga duar të Nikolovit. Tentim për 3 pikë, nuk ka shënim. Shpejt, shpejt në lojë, Marino. Lojë edhe njerë. Nikolov. 74-55. Berisha. Portim mjaft I mirë. O, më vërtet tani. Është edhe pika më e bukur sonte. E shënuar ka Dardan Berisha. Që për 3 pikë nuk shënoj Abukar Kera dhe ka topit. Kem Azemi gabim personal shkuar nga Petkov Fejt Marino lërgohet Berisha në fëndërës për të pushuar a një kontributi ti ma ja shumë në këtë në gjirim të nga dalëcuar Unë besej e thërë se Berisha e kreju për sante, unë besej sa e do të pushoj dhe në fund, ma nuk do të rinë në ndjeqe, nuk ka fare një gojë që të dodhët në tej, e arriti kvotë në vetë 23 pikë, është I pak e 7 asistime, disa vriqyre cilave vërtet fenomenale, dhe më ndesit nuk ka një gojë që të dodhët në tej para ndjeqe dhe cilat e presin këtë fundjavë për ishkimin. Këtë të kotro të lojë dhe voshë, burë nërgohet Mazreku. Trajneri ka vrejtur se është larguar Dojçinov, dhe që edhe, ja, tash, besej se përkëthejet nuk në lojë prapë, se nuk ka kusht të mbaj tjetër Voshburnin përveç ati, dhe e gjeshe që të afuz Voshburnin që edhe këtë të jep atë që di para publikut vendor, I se vjetë do kajtë shumë, dhe trajneri është shumë me përvojnë këtë aspekt, dhe I të shiron që edhe ditarët të tregojnë para publikut vendor, se kjo është pjesë zakonisht e rëndësishme për ditarët, që për këtë arsye dhe këtë ulloj, nuk ka nevoj për rezultat, mund të luan të derimi të rinë pa problem, por e këthem për këtë arsye. Ndërsa, tani, Marinove bëri shuajtën e parë në këndeshe mas mbi 20 minuta loj dhe e shënoj atë. Kjo të regon se është një lojtar vërtet I madhë dhe vërtet I madhë. Pikë dhe parë të Marinove për 7-7-5-5, në së dy është plus pra përsia Sigal Prishtinës. Lartë, ka diçka të re? Nuk e di, Artor, sa keni vërejtur të dhe Arbeni që Zahari e fletari me numër 10 gjatë gjithë takimit ka partur panelën e Laser, një Amerikani që më herët ka qenë tek Levski si duket, po ndodhë ai problem sigur I bashkimit edhe Levskit. Në anën tjetër Agjiruseve, po, pak më herët edhe një 3 pik është Marinovit 5 pik shpejtët të ti. Pa 3 minutët e fundit të ndeshës. Marinov. Për topë të të Voshburn, por Marinov e ka topin edhe njerë. Voshburn I pa penjuar nga skosh. Me gjithë dhe nuk shënën.
Zaharjev, Hadjirusev. Ali topi Ombor Marinov. Bora Buharve je po Žaf Doran Simeonov. Još je konec vas blokade Marinovit. Por Jove, Heran je bit već polo što noj. Tvar trokit je par Marinovin. Ja. Më në fundët i kodrot edhe Gazmen Sinani në loj. Arben, pra, dhe që e fashë ma jenë, do t'ishtë mirë, dhe ajte i kodrot, dhe pikrish për bënë këtë trejneri, për të i kodrot. Sigurisht, është në rëndësi për Gazi që t'i duhet disa minuta këtu në kontekst. Shikni se ndrohet apo kare, me gjithë se Gazi, vetë me gjithë gjatësin që ne ka i duhet në pozitën e qendrës, këtë herë do të tërhiqet pozitën e Alio qendrës, do t'i lejo Washburnin që t'i duhet në qendrë. Mendoj se është në rëndësi që ajtë tregoj, t'ja dëshmojnë këto pak minuta, këto 3 minuta që atë kam betur Gazi, t'ja dëshmojnë trenerit se është në gjendë t'u edhe në këtë kompeticion, është në rëndësi, Gazi është në rëndësi edhe për realizacionën e Kosovës, dhe është një aset që në do të shqyëtojnë me latje dhe mendoj se për këtë arsy është në rëndësi që ajtë ketë minutash në këto ndeshje, veç anti këto ndeshje ku fituës e është i zgjidhur ka minuta të një. Për fjetë edhe vorë me lojë lërgohet të Willi Kemp. Zaharjev. Simeono për pak nuk arriti blokadën. Jason Washburn atë e kërkoj. Marinov. Warren. Washburn, Gjuan nuk ka shënë i përëmer topi Sinani. Me njerë, kërcim në fazën e sulmit. Në vjen mirë që vërtetua ajo që tha se Gazi, përveç se ka kërcimin e mrekullueshëm, shpëtimin e mrekullueshëm, ka edhe momentin e kërcimit e ka të jashtëzakonshëm, do të thotë din ta shoh se ka të shkojë topi, mund ta njeh topin dhe din ti ka fotova shumë bukur. Kështu që vjen mirë që Gazi e bëri kërcim që në sulmin e parë. Dhe shënon që është më rëndësishmja në tentimin e tij të parë. Pra dhe ky futet në listën e kusho shënuesve. Është jashtë zakonisht e dobishme për vetë besimin e ti. Po nuk shënoj edhe në thetimin e ti të dytë, 93 me 61. Hadje Rusev. Simonov. Simonov po nuk arritit të shënonte. Sërish një mbrojtje mrekullueshme i Gazit dhe edhe kësimi ishte i Gazit në këtë mënyrë, do të thotë vërtet ndjen mirë që po tregon këto minuta që do të jap. Vjen gjuhë me dëlirë të gjithë Mondazemi. Sakt në të tim në ditë parë. Edhe në të dytën. Të gjua që 2 pik për Edmond Nazemin. Haji Rusev. Në përtim jam të mirë ti. Anja të tim për 3 pik. Po e lejojnë dhe po shënën 3 pik që i tretë i ti. Kolov në këtë periud 85-64. Marino. Borsborn. Ja, Sinani. Borsborn, Bokur se rade, realizoj. 57, 64.
Markov. Kjesë për të tim për tri pika, se rade nuk ishte duhet të jemi që të një Washburn dhe Ergolitja. E Washburn të e kërkuan tifozët. Dhe të nënë, gjarën dhe 4, 46 sekundat e fundit. 5.000 pik të Jason Washburn. I dyti më efikas pas të Ardan Berishën që ka shënuar 23 pik. Dhe të doni cili pra nuk do të luaj pa ku që e lëshoj lojen. Dhe njerë në gjirin të nga dërësuar. Kuriositet është atërë se kjo është pa uli pari më shtijës këtë qerek. Teksa kemi jurë minutë dhe fundit ndeshës. Në mbrojtje mire, Jason Washburn, a do të këtë ndë një pikë atraktive! Jo, për pak i këtopi! Morën tani për 3 pikë, jo, o musën, ka shkaktuar Sinani. Gjasht prese 9 sekunda dhe në fond. Jo mos e dërgoni shiko të ndëruar. Do të vazhdoj emisioni me panelistët tanë dhe normalisht do të ketë dhe shumë intervjistët të tjera pas ndeshës. Personale e dëmënd azimit. A po shënonat pikën e 65 apo jo me Safirën apo t'i shka më shumë jo kësa e rade 66 pranon pikët 89 me 66 shënon fitore Sigal Prishtina pra fitoria 2 në grupin dhe pranë fazës e 2 të ligës balkanike një fitore merituar e cila nuk u diskutua nga fillimi e dërë në fund prefërsia, gjithmonë ka qenë anën e 4 e barve, me 23 pik dhe Ardan Berisha është me efikasi, Washburn 15, Kemp me 10 pik, pra ta janë letarët, në fakt edhe Abukar me 12, letarët që kanë shënuar pik, dy shifrore në anën tjetër, ishte... Edhe pse është interesant që Nikolovi kishte të shkruar në shpin, ndërka që zyrtarisht e ka Slavejkov me 26 pik letari më efikas, pra letari minume 24 të skuadra e Levskit. Veni shpejt, pra përfundimisht përmledhja e kësaj përbavje që se ka këtinës përbavje Levskit. Një fitore pra që nuk u diskutuan në asë moment. Nuk u diskutuan në asë moment, si që dhe parashikuan që në këllim, ajo që